Si hajdute e kapur në flagrancë, u përpoj që dje me gjithë i burgosur, me fakte dhe prova hajduti 2 meter, u përpoj që dje që të minonit punën e një komisionit timor, me gjithë rregullat e këti komisionit timor, i keni tjetërsuar ju, dhe i keni miratuar të tjetërsuar ajo si shduhet ishin. Dhe për sëri, paniku, se për ju del e vërteta e hajdutris në shesh, bën që ju të shkeni çdo norm, çdo standard dhe çdo rullore. Garda Republikës, duhet komandanti gardës duhet mbaj përgjegjësi para ligjit. Që mbrëm e kalon komisionin e timor të shëndetësisë pa antar të gardë, pa gardist. Mbrëm pa asnjë punonjës garde në sallën ku zhvillohej komisioni dhe Ilir Beqa, hajduti 2 metra së bashku me avokatin e tij, guxonin të intimidonin deputetët. Në bazë të rregullores për komisionet e timore apo dhe për komisionet parlamentare, kryetari i komisionit urdhëron gardën të hyjë apo të dalë, sikundërse edhe ju në sallën e kuvendit, sikundërse ju keni urdhëruar në shkeljet ligjit gardën, ashtu urdhëruar gardën të agojë, prit, dhe nuk ju pim, tu kur urdhëroni ju... Edhe pse nuk kishte për procedurë kjo. Mosë më dëry, po flasë. Zotin Noka, dhe njërë, shtyrë dy herë a fatë i komisionit e timorë. Kam pasë frika nga hetimin. Nuk ka penguar kush as hetimin, as gjëtimin. Ajo që ishte mbrëm të e bjështë. Përfundoni se ka përfunduar koa. Tregon të tyre një hajdutin.